Përsa i përket shoferit, i cili kishte sjell nga shteti italian në pikën e kalimit shumën prej 520.000 eurosh, ju gata vendosi ta lërë në burg për faktin se duhet të provoj nëse i ka këto lek me djerës dhe me mund, apo i ka lek në rrugë tjera. Gjithmonë shoferi pretendon se ka 27 vite që punon në shtetin italian, familjarisht, legët janë kursime ndër vite dhe ishte sjell që t'investon në Shqipëri, po gjithsesi këtë do ta zgjidhë hetimi. Të dy ndihmësat e tjerë, pra shoferat që i kishte, u lanë të lirë nga gjykata, pasi nuk kanë, doli se nuk kanë lidhje me, as me parat, as me sendet e tjera që janë gjendur në autobus, janë disa sende që mund diskutohet që mund paguaj për to aksiz, sende pa vlerë, si që janë në shishe verë, janë ilaçe për kalamaj, karroca e tjera që janë sende që nuk përbëjnë ndonjë vlerë të madhe as për shtetin as për shoferin. Gjithsesi fakti që u ngrit dyshimi për veprën penale për pastrim produkteve, shoferi do të qëndrojë me masën e sigurimit të arrestit në burg deri në sqarimin e rrethanave. Gjithsesi vendimi është objekt ankimi në gjykatën e apelit. Po para thjesht ishte i thonë Shqipërinë Itali zotëve. Ai nuk i kishte shëtitur, por po i sillte nga Italia sepse i ka fitime të 27 viteve. Ka biznes atje? Ka biznes atje, ka punë të ndryshme atje, ka punuar në Itali, ka shitur, ka bler. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.